Zyra e kryeministit të Kosovës doli me një deklaratë ku mbështet plotësisht pavarësinë e Bankës Qendrore të Kosovës dhe profesionalizmin e saj në kryerjen e detyrave funksionale. Në deklaratë theksohet fakti se rregullori i miratuar së fundmi nuk targeton asesi dinarin e Serbisë dhe nuk ka për qëllim dalimin e pagesave të qytetarëve serb të Kosovës, por kërkon nga ana tjetër që këto pagesa të depozitohen në llogaritë e qytetarëve serb në euro. Natyrisht, posedimi privat i monedhave të huaja mbetet i lejueshëm. Në deklaratë thuhet se Banka Qendrore ka kërkuar me të drejtë që transaksionet jo formale që kryhen në dinar të Serbisë të formalizohen, prandaj ekzistenca dhe vazhdimi i tyre kishte qenë e kundraligjshme. Moneda zyrtare e Kosovës është euro dhe rregulloria vjen thuajse 16 vjet pas deklarimit tonë të pavarësisë.